E dal nga dal, zemrën ma more, baklava moj baklava, me pistakjo. Gëzuar vitin e ri qysh ju kam, qysh jeni. Qa keni përgatit për vitin e ri, baklava apo kadaif, me arra apo pa arra, me pistakjo apo pa pistakjo? Nëse e keni pa videon që kaloi, se sa postova një video, kjo është baklava ime për këtë vit. Nuk e kam bërë vetë, sepse bëra kadaif, siç jua tregova ke videon, nëse se keni pa shkoni ka kantin dhe shikojeni. Kjo është baklava ime për këtë vit, nuk jam lodh të bëj vetë, se e dini vetë ju si është baklavaja, baklavaja të lodh me motër. Baklavaja do të bësh muskuj me shpirt. Po ja, me zemër se pak jam lodhur gjithë ditën tu la tu shpla. Aman, ja, ta provojmë. E bleva atje shumë të mirë ma ka bërë ja me pistakjo. Thash ta ndroja një herë ngelëm të hëngë me arra vit për vit me gru. Nejse se s'paj të para kamerës, apo do haj më plasi mua, unë do haj me ja. Lumshin duart me motër, kush e ka bo? Kur të vinë gratë, nesër pas nesër me datë 1 me datë 2, për pi kafe dhe i nxe baklavanë dhe kot. Do i them e kam bo vetë. Ku marrin vesh ato me? E kam bo vetë, do i them jam lodh sa... Hiç fare. Nëse faleminderit që ndoqët këtë video, gëzuar vitin e ri, gëzuar festat, edhe bëni follow në TikTok kush nuk më ka akoma, edhe në Instagramin tim.